Del një tjetër pikë marrëveshjes që kryet arë të dy partive më të mëdha në vend, arritën në 17 majin e vitit të kaluar. Është vetë Lulzim Basha që e tregon në sqarimin që po jepte gazetarit Lorenz Vangjeli në emisionin Opinion në televizionin Klan. Unë në maj bëra diçka që shmangu luftën civile, Lorenz Vangjeli. Ta dish këtë. Është përfolur shumë në media dhe jo vetëm, se cilat ishin të pathonat e marrëveshjes natën e 17 majit, ku dëshmitarë të vetëm ishin kryeministri Edi Rama dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Mëngjesi 18 majit zbardhi dhe pikat e marrëveshjes, që kishin të bënin kryesisht me përbërjen e qeverisë së re teknike dhe angazhimin e palëve për zgjedhje me standarde demokratike. Por marrëveshja përmbante edhe bashkëpunimin pas zgjedhjeve, ku palët duhet të dakordsoheshin për reformën në drejtësi. Këtë e ka thënë vetë kreu i opozitës rreth 10 ditë më parë në një intervistë. 10 ditë më pas, kryetari i demokratëve i thotë shqiptarëve se 18 maji nuk është vetëm ajo që kanë dëgjuar dhe lexuar deri tani, por është shmangja e një lufte civile. Duket se ka ende të zbulohet nga marrëveshja Rama Basha, e cila gjithsesi ka vdekur sipas kryetarit të Partisë Demokratike.